Sahemun falet namazi i istiharës, dhe kur është koha më e mirë për ta bërë atë? Namazi i istiharës bëhet një herë, po nëse njeriu mase e fal një herë namazin e istiharës, nuk është i kthjellët akoma dhe nuk është i qartë akoma, mund ta përsërisë 2, 3, mund ta përsërisë 3, 5, 7, 9 e kështu me radhë. Po unë mendoj që nuk ka pse njeriu ta bëj rrugë këtë gjë. Një herë falet namazin e istiharës. Nëse nuk është i qartë, tamam, le ta bëj 2 herë, 3 herë, pra 3, 5, 7 e kështu me radhë. Edhe namazi i istiharës ko speciale, ko më të mirë, nuk është se ka diçka që ka transmetim, sepse pejgamberi sa se më tha, kur dikush për jush do të bëjë diçka, po nuk është i qartë dhe i kthjellët në zgjedhjen e tij se është për mirë apo për keq, atëherë le të falë 2 rekat namaz vullnetar, jo farz, vullnetar, dhe pastaj të lutet me këtë lutje: O Allah, Zotim, ti di gjithçka. Unë nuk di, ti di gjithçka. Unë nuk kam fuqi, ti je i plot fuqishëm për gjithçka. O Allah, o Zoti im, nëse kjo punë që unë duhet të bëj është e mirë për fen, besimin tim, për ahiretin tim, për këtë botë, për botën tjetër, herët, vonë, ma mundëso, o Zot, që ta realizoj. E nëse kjo punë, o Zoti im, që unë duhet të bëj, nuk është e hajët për besimin tim, për fen time, për dynjan time, herët, vonë, në këtë botë apo botën tjetër, më largo prej saj, largoj atë prej meje, më ftof prej saj dhe më mundëso diçka tjetër që është më hajër dhe më mirë për mua sesa kjo që unë desha të bëj. E bën këtë dua mbas 2 rekatshit. A mund të ketë ndonjë kohë më të mirë sesa kohët e tjera? Po mund bëhet një tretën e fundit të natës. Mund bëhet mes ezanit edhe ikametit. Mund bëhet, si më thonë, në kohë që ose në vende që më shumë ti shpresohet përgjigja, si që është në Qabe, si që është në vendet e shenjta, po është përmend se lutja është me pranume, duaja është me pranume, tjere, tjere.